Shiko Alban, neve nuk i kemi kryqëzuar lëvizjet e Kosovës nga lëvizjet e Serbisë, për kundrazi, ne kemi sfiduar ato dhe kjo është historia e freskët dhe plagët e Kosovës rritet akoma gjatë dhe njerëzit kanë memorën shumë të qartë çka ka ndodhur. Neve në Rambuje kemi pranuar ujdimin perëndimin pavarësisht se Serbia ka refuzuar. Dhe na ka funksionuar. Kemi krijuar partneritet me perëndimin dhe ata u angazhuan forcat më demokratike të bashkuar luftës së drejtë për çlirimin e Kosovës. Në vjet neve kemi pranuar paktën e Fisarit, pa shkak se Serbia dhe Rusia në momentin e fundit janë të rrequr. Dhe ne ka funksionuar, kemi mundësuar pavarësimin e Kosovës, të mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar për konsolidimin, antarësimin e organizatave ndërkombëtare, njohjen nga 1110 shtete dhe ndihmën në shëndërtim. Neve në Bruksel kemi bërë marrëveshje që i shkrim së këto paralele, fituam marrëveshjen samitet asocimit, fituam një lloj perspektive të Kosovës për Bashkimin Evropian, pa shkak se pesë vetë anëtarë nuk i njohin. Pra ne kemi një histori të gjatë, edhe pse në një kohë të shkurtër kemi histori të gjatë të freskët që neve konsolidimin e partneritetit, marrëdhënies me aleatët, neve na funksionon. Zoti Kurti ka ndryshuar paradigmën. Pra, detyra është jo të paqëtosh Serbin, po thua ti, por të ruash raportet e mira me aleatët. Saktisht. Dhe besimin e aleatëve. Kur Kosova ka shpallur pavarësinë, nuk e ka marrë dorën Serbisë. Nuk ka pritur miratinë e Serbisë. Kur njerëzit janë ngritur në luftë, nuk ka marrë dorën Serbisë. Kur ne kemi pranuar paktën anëtare, nuk e ka marrë dorën Serbisë. Pra problemi kryesor është që lëvizjet e Kosovës nuk duhet kushtëzohen me reciprocitetin e Serbisë. Se ne marrëdhënien dhe raportin kemi me partnerët e aleatët. Okay. Kjo është mësimi dhe leksioni më i fortë që kemi neve nga historia bashkohore e freskët, kohëve të fundit të Kosovës. Që neve na ka funksionuar ky raport me partnerët ndërkombëtar dhe me aleatët. Patjetër, në aspektin Në aspektin e pozicionit, Nurellari, në aspektin e pozicionit të Kosovës dhe në marrëdhënien në raportin që kishte Kosova me aleatët tanë ndërkombëtar, ka qenë kjo situatë pozitive siç e thua vetë. Po, edhe por, nuk mund por, vetëm citoj çka ka thënë kryetari për sigurinë. Ka thënë na ndihmojnë që ndihmojnë, na jepni mundësi që të ndihmojnë. Po pra po. Por sillni në atë mënyrë që është kjo ka qenë thirrja që ka bërë kur zoti Kurti erdhi si kryeministër. Po kujtoj që zoti Kurti kjo është thirrja e para 4-5 muajve. Po pra po. Thirrja e sjelljeve aventureske. Jo, po pra, tani që Kurti është kryeministër. Ajo që po thosha ishte që në aspektin me ndërkombëtarët natyrisht, me aleatët ta ndërkombëtar, pozicionimi i Kosovës etj. Në raportin me Serbinë janë qëndrojnë ato që thua ti. Megjithatë Kurti fitoi zgjedhjet. Duke i thënë shqiptarëve në Kosovë që qasja e tij me aleatët do të jetë ndryshe, qasja e tij me Serbinë do të jetë ndryshe. Kujtojmë atëherë që zoti Kurti tha në agjendën time, çështja e bisedimeve me Serbinë është në fund të listës. Kam prioritete të tjera në lidhje me qeverisjen e Kosovës. Dhe zoti Kurti vazhdon të ketë Zoti Kurti vazhdon të ketë kuota të mira në Kosovë. Kjo është jam sigurt. Si? Nuk i ka më. Po se ka pra se 8 muaj pas zgjedhjeve parlamentare, janë bërë zgjedhje lokale, zoti Kurti dhe partia e tij doli partia e tretë dhe humbi komunat më të rëndësishme Prishtinë, Prizren që pati. Pra nuk jam i sigurt për të gjë, edhe kemi për ta parë shumë shpejt për 2 muaj që Kurti është i tullumbace kalimtare, populiste, që ka për të shfryrë keq. Dhe këtë gjë më së miri Këtë gjë më së miri prej qytetarëve, të cilët janë duke votuar Kurtin me këmbët e tyre. Vetëm vitin e kaluar 45.000 qytetarë të Republikës Kosovës, që sa komuna e Malisevës, ka marrë rezidencë për herë të parë në Bashkimin Evropian, kryesisht janë të rinj. Pa llogaritur që në këto 5 vjet që Kurti ka fituar zgjedhjet pra 2019-s e tutje, mbi 350.000 qytetarë, kryesisht të rinj, dhe po flasim për një përqindje. O Adri, ne këtu në Tiranë nuk na intereson fati politik i Albin Kurtit. As kemi asnjë interes i fare. Ne na intereson si zgjidhet çështja e veriut të Kosovës. Në atë periudhë ku nuk ka pasur probleme. Në këtë rast ishim duke folur sepse jemi në kontekstin e fushatës. Në ulëm duke bërë pyetjes Albanit. Deri në momentin ka forma alternative që me votu me këmbët e tyre pa pritur që të vijë viti i katërt. Pa çka se po them që votat e kemi provuar. Kurti ka fituar në shkurt, 4 shkurt 2021, një shumë të madhe, pa precedent, pasi u rrëzua njërë, dhe u rikthye më fort.
Jo, po fal. Aja është këtë bisedite, sepse diferenca e 2019 është minimale, ishte i deputet prej LDF-s. Por flasim 2021 që ishte, si thua, një lloj përmbysje e madhe. Dhe e njëta përmbysje, ka pasur rrethana, kemi qenë mes karantinës, Kosova ka pasur far paniku për pandemisë, PDK-ja ishte çarmatosur, dy liderët ishin marrë në Hagë, dhe ne ishim të çorientuar. LDK-ja pati skizmët më të madhe të mundshme që ka pasur ndonjëherë, ku ish kandidate për kryeministre bashkoi radhët me Kurti, me Qartë, zonja Osmani. Ka qenë një kontekst shumë specifik i kohës. Dhe Kurti asaj kohe mori atë 40% të votave të shqiptarëve. Ka një çfarë ndodh? Që 8 muaj më pas kemi pasur zgjedhje lokale, Kurti edhe dy komuna më të rëndësishme që kishte në Kosovë humbi Prishtinë, humbi. Po pse ndodh kjo shfryrje sipas teje? Ja shumë arsye. E para njerë, zoti Kurti ka dëshmuar që ideja edhe andra e bashkinë në komtar ka qenë një farsitet i arzakonshë për kundrazi. Zoti Kurti jo vetëm që se shmarë bashkinë në komtar, por sot Tirana dhe Prishtina zyrtare e më të ftohura se asë njerë më parë. Së dyti, zoti Kurti ka dështuar në gjithë premtime për të luftuar korupcionin dhe për zbatuar ligjit, jo vetëm që s'kemi realizim premtimi ti që burgjit do beshë 24 do futeshin ish zyrtar, por sot kemi 4 ministra ti e pa fund zyrtar të ti që janë proceset gjysore dhe së shpeti ka për të funduar në burg. Së treti, zoti Kurti ka dëshmuar që pretendimi dhe ti të pa numur ta për dështim në shërbime publike në arsime shëndetësi janë një farse madhe, sepse arsime shëndetësia janë një dram e jashtëzakonshme. Po ashtu zoti Kurti ka premtuar që do bënte një ndryshim e stabilitet të Kosovës duke negociuar me serbët lokale. Serbët lokali bojkotojnë proceset dhe institutet e Kosovës si asnjëherë më parë. Pra është një rresh, një varg i gjerë premtimesh të paralizuara, zotimesh edhe mashtrimesh që ju quani që nuk janë mbajtur dhe në këtë mënyrë publiku në Kosovë, si thuash, e ka braktisur. Dhe e kuptoj këtë pjesë. Megjithatë nuk dukeni as ju gati, edhe pas 4 vjetësh që ju ikën komandantët, jeni prapë në një lloj situate jo fort të qartë, do më thënë. Jeni një lloj opozite e ngjashme me opozitën në Shqipëri. Po pse jo? Si pse jo? Po pse, si ke dalë në konkluzion? Po ma thuaj ti, mua kështu më duket nga këtej. Po kemi fituar zgjedhje lokale, pra. Morë më shumë komuna, më shumë asamblejë, se sa Kurti që ishe e pushtet. Ne kemi një ofertë politike shumë dinjitoze, me njerëz të provuar që ka 20, për shembull kemi kandidat kryeminist, njëri që ka 20 vjet në politik, një akuzë vetëm për korrupsion se ka. Njëri i cili ka qëndruar pas proceseve më të rëndësishme të zhvillimit ekonomik të Kosovës. Kosova është një sukses ekonomik në të kaluarën. Një vend që ka pasur një rritje ekonomike mesatarisht 4.5%, ndërkohë që ka borxhi publik 20% dhe ka bërë investime pafund infrastrukturore. Ndërkohë që sot ka ndryshuar situata. Rritja ekonomike ka rënë dhe asnjë investim infrastrukturor nuk po përmbushet. Jo, më duket ne kemi ofertë të mirë politike dhe unë mendoj që pavarësisht deklaratave opinione. Po flisni për PDK-n apo PDK, LDK, AK? Unë flas për partinë time, Alban. Edhe unë po them diçka tjetër. Që neve padyshim që jemi zbet në opozitën e Kurtit, sepse ne refuzojmë që të shkojmë e të gjuajmë molotov dhe policëve të Kosovës, gjuajmë gaz të cilës, të edhe të shpërfiturojmë ose të poshtrojmë procesin demokratik që ne vetë kemi ndërtuar. Qartë. Kështu që absolutisht PDK-ja është përpjekur të bëjë një opozitë konstruktive që mbasi ne ka lënë në hije, sepse moda e Kosovës edhe Shqipërisë është që opozita e vërtetë është opozita e dhunshme që bën që mbush rrugët, sheshet dhe bën agresivitet me policët. Okay. Neve kemi mbushur sheshet, po kemi mbushur për një kaos morale shumë të madhe. Si asnjëherë më parë, protesta më e madhe e bërë ndonjëherë në Kosovë është protesta e bërë për liria ka emër. Për procesin gjyqësor të Hamës. Te liria ka emër. Nëse ishte dashur për protesta, ne kemi vënë një dhe është pa precedent. Asnjë parti, asnjë organizatë, është pa krahasueshme. Vetëm që mund të krahasohet është përpjekja për faljen e gjallëve të verave të Lukës në vitet e 80 nga Tomçeta. Okay. Po kur prej atyre s'ka pasur Kosova protestë më të madhe, angazhim më të madh se sa ajo për çimtarët që janë Hagë, edhe i përkasin partive ndryshme, nuk vetëm PDK. Është historia e kombit shqiptar, është kapitulli më i ndritur i popullit shqiptar. Pra, nëse është dashme me i mbush rrugët, ne kemi mbushur, por ne duam në kojmë institucione, kështu që po, duke më të zbet se Kurti ka përdorë dhurën, gazë në cilës, molotov, goshta, gur, gjithë farsur me shdomate. Qartë, e qartë, Adri, e qartë. Ne atë të gjese bek. Okej, okay, dhe...
Ta digjoj pak Andonin.